Besoj që e kam mirë kuptimin e të gjithëve ju pa dallim për të komunikuar përmes kësaj foltoreje me të gjithë shqiptarët lidhur me befasin e mbrëmshme, kur po thuaj se të gjithë i prekur me të dëgjuar dhe me të lexuar se zyra e prokurorit të specializuar të Kosovës njoftoi që i ka dorëzuar për shqyrtim tribunalit special një akt akuzë ku mes së tjerash Presidenti i Republikës Kosovës, Hashim Thaçi, dhe ish kërë parlamentari i Kuvëndit të Kosovës, Kadri Veseli, që të dy nismëtar në krijimin e bërthamës së rezistencës së armatosur dhe regjimit nacional komunist të Slobodan Miloševićit, themelus të ushtrisë shqiptare të Kosovës, u dyshua kanë për një varg krimesh të cilat sfidojnë edhe kufit më të largët të imaginatës. Vrasje të orkestruara, zhdukje të mbikëqyrura personash, për ndjekje dhe tortura njerëzish të pafajshëm dhe të pambrojtur. Në fakt, fjala dyshim, kur lexon tekstin ku të gjitha të merre dhe shpërbërje e Jugosllavisë, u ngarkohen dy bashkëluftarëve që ende pa i mbushur 30-at i hynë detit në këmbë, duke sfiduar një status quo të aprovuar konsensualisht nga vetë Perëndimi Demokratik dhe duke vendosur vetë jetën e tyre në pikpyetje përballë të gjitha parashikimeve dhe këndvështrimeve të kohës, si pas cilave Kosova e pavarur ishte një herezi ndërkombëtare. Kthehet vërtet fjala dyshim në një eufemizëm juridik. Të jemi të qartë, shumë të qartë, drejtësia është drejtësi. Dhe nuk është drejtësia në vetë vete. Dhe as kërkimi i saj nga një struktur e miratuar me vullnetin e vetë Kuvëndit të Kosovës që ngre pikpyetje të mëdha, të rënda, të papranueshme në heshtje, por është leximi i tekstit të shpërndar në mbar botën për të lajmëruar një proces gjyqësor ndaj dy prej figurave historike të luftës dhe të paqes në Kosovë. Një tekst i shkruar, i cili edhe sikur të mos ketë asnjë zhvillim të mëtejshëm juridik, për ne që e kemi jetuar në rinin ton atë kohë, i ngjan një fletrufeje të revolucionit kulturor kinez, ku fryma diskredituese e fjalëve asgjison vetë prezumimin e pafajësisë. Dhe pikërisht kjo e kthen atë tekst në një rrufe që godet shumë më përtej dy emrave të përveçëm, duke shpërndarë në përkrejt botën, sot e zvogluar prej shpejtësisë së vrapimit lajmeve, një njoftim ku nuk është se hidhet një baltë. Marra mund se thjesht mbi Hashim Thaçin apo mbi Kadri Veselin,
as mbi UÇK-n vetëm, po mbi vetë Kosovën dhe krejt Shqiptarinë.